Deri ku tash projekte kena me kena në fakt tash deri a do të jetë deri projektin ta kanë para po deri në kufi deri ku projekti deri në kufi është i para po po realisht nuk ka sens projekti deri në kufi sepse lartësia mbetetore është tepër e lartë aty duhet të ketë tunel po edhe tuneli aty duhet të ketë projekt të tunelit e për me bë projekt të tunelit prap duhet me bë marrëveshje me malin e zi apo për këto gotin e vjet sa jeni ministra a keni trajtuar këtë punë me homologun Balazinë se ato është përgjigje ata nuk e dinë hiç për çfarë punë fare. Nuk e di, s'ka nik. Herën e parë ka thonë nuk e di, sepse tash vonjën bo ministër e marrin vesh. Takimin e radhës që kemi pas, a mora vesh diçka? Jo, s'mora vesh kur gjë. Thotë se s'ka të na asnjë. A ka ndonjë ndonjë drejt zhurma që është bërë prej komunës Deçanit, prej ish kryeministrit Haradinaj, prej njerëzve të tjerë? Asnjë marrëveshje, asnjë proces verbal i vetëm i një takimit, pra spaku një proces verbal të një takimit ku është fol, dhe është shkru diçka, ku është përcaktu që duhet edhe pala Malazije se me e bëhat pjesën e vetë, nuk ka. Nuk ka. Ka ta zonë për rrugën pej Rozhoj, për rrugën e Rozhojës, okay. Pra që të qilët tunel, e kështu me rrallë, pra te ka. Tonë, për Deçan Plav, nuk ka. Pra nuk ka, si me thonë, tip, në kur themi ne Deçan Plav, në nënkuptojmë, Plav është aktualisht malin e zi, a kuptojnë, dhe i bje që duhet me folë me autoritetet e malin zi për me shku dhe im plav. Por dysh smundesh me thonë ti po e nisi veçun në rrugën e Çamplo. Ti e fillon, po e fillon deri dikon deri në kufiki me çudha të pjesa ne pa u marr vesh me malin e zi as bota deri në plav. Kjo është e vërteta. Po e vërteta është 27 milion që ja u ka qit shefe në veri për energji Libon Aleu. Edhe ai tjetër që është nën ta, që po ja punë tendera punëdhënësit më herëshëm. Edhe që është kjo është baba i tenderave, Liburni, është baba i korrupsionit në Kosovë. Liburni Aliu është baba i korrupsionit. Kam një shijo baba e korrupsionit më në çka bojnë. 27 milion, që ja ka qitë Veriut, me ja pa qitë kjo rrugë është, që nuk o mali zhi kinë, ashtë Koreja e Veriut, vetëm që ka të vyjnë tyje një ditë kërë më rinë me rrungë kufi, me diskutu me ta një vend kalim kufitarë. A kuptani, na bojmë rrugë dhe në kufi në Vashtoninë, dykon, që është toka jonë teritori, unë e bojmë rrugën, nëse dojmë me bo vend kalim kufitar, atër folë me malë në zhija, bo një vend kalim përkashëm ose të përhershëm. Në lëshia mbidetarë është e njajtë, që në kur zhlepit, që në qafë vëgjicës. Po, e kësha pytë Libunin, pëse se pytën këta bia në ishan, ku shkojnë Beograd, po Adriatik Kelmendin. A shkuj më i besushëm, që Adriatiku e s'ka nevoj me e pytë, apo që shkallojnë Beograd? Agendën e bje se kom zërë me... Jo, jo, me leje, veç një sekundë. Shkojnë Beograd, në një konferenës për infrastrukturë, edhe kaloj shumë mirë. Ministri i Kosovës. Ku shënë tjerë që po shkojnë Beograd? A ke pa dikon tjetër që po shkojnë letë në Beograd? Jo, kove të fundit jo.